para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Në këtë insert, do të njihemi me tre shenjat më të komplikuara të zodiakut. Akrepi. Mallkimi që e bën akrepin të jetë vendosur selektiv në lidhje me marrëdhëniet njerëzore mund të gjendet edhe në një formë karakteri që nuk dëshifrohet lehtë. Kjo shkakton pakënaqësi nëse jo zhgënjim të vërtetë nga ana e përfaqësuesve të shenjës, që në shumë raste nuk dihen të kuptuar. Nga ana tjetër ata përpiqen të jenë sa më transparent dhe racional, por qëllimi nuk korrespondon domosdoshmërisë me realitetin. Binjakët, nëse quhet personaliteti dyfish, do të ketë një arsye. Megjithatë, do të ishte e parëndësishme të quajmë binjakët si të vështirë për të kuptuar sepse janë të humorit. Ata që kanë lindur në këtë shenjë janë sigurisht shumë adaptues, por shpesh humbasin në konceptet që ata vetë duan të nxjerrin në pa, duke u shfaqur në mënyrë jo konkluzive dhe shpesh përfundon në veten e tyre. Problemi është se në shumë raste japin përshtypjen e të qenit të cekët, domethënë të komplikuar. Ujori ka lindur për të konsideruar ekscentrik dhe në shumë raste dhe të padeshifrueshëm në kuptimin absolut. Kjo nuk përbën një problem për ujorin, i cili shpesh është pothuajse krenar për këtë veçanti, megjithatë duke kontribuar në linjën e keqkuptimeve dhe formave të ndryshme të problemeve të natyrës komunikuese në kuptimin absolut. Ujori është një profil i qëndrueshëm në mënyrën e tij.